Pasjellëve në Kosovë, si BE-ja dhe Washingtoni, kanë theksuar rëndësinë e bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë për normalizimin. Shtetet e Bashkuara mbështesin fuqimisht dialogun e lehtësuar nga BE-ja midis Kosovës dhe Serbisë, që synon një marrëveshje gjithëpërfshirëse të normalizimit, e cila duhet të përqendrohet në njohjen reciproke. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, zoti Kurti tha se nuk i nënçmon bisedimet me Serbinë. Por edhe nuk mund të them që do të jetë në top 2 prioritetet, sepse po dalim nga një fitore gjigande e lëvizjes vetëvendosje, në të cilën qytetarët na votuan për atë që ju duhet atyre më së shumti. Ishi dërguar i posaçëm për bisedimet për statusin mes Kosovës dhe Serbisë, Frank Wisner, thotë se ky qëndrim është i kuptueshëm. If Kosovo isn't able to deal, nëse Kosova nuk është në gjendje të merret me problemet e saj, të ndërtojë shtetin e vet, të realizojë ëndrrën që donin kosovarët kur morën pavarësinë mbi një dekadë më parë, atëherë çfarë shansi ka Kosova të bëjë paqe për rreth saj dhe me Serbinë? Megjithatë, ai shton se shpreson që të dyja përpjekjet të bëhen paralelisht. Ish ambasadori Wisner thotë se Washingtoni do të donte të shihte përparim në bisedime. I know the relationship between Marrëdhënia midis Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara, midis Prishtinës dhe Washingtonit, do të jetë më e fortë nëse Kosova është angazhuar dhe energjike për të marrë me çështjet e brendshme që kanë të bëjnë me korrupsionin dhe zhvillimin ekonomik, dhe në të njëjtën kohë të ndërmarrë hapa atje ku ekzistojnë mundësitë për të krijuar një mjedis më të sigurt ndërkombëtar dhe rajonal. Drejtori i studimeve për Evropën në Këshillin për Marrëdhëniet me Jashtë, Charles Kupchan, thotë se është e rëndësishme që të mos ndërpritet procesi. To keep the momentum going, që të vazhdoj dialogun me Beogradin pjesërisht për të zgjeruar përparimin që arriti administrata e ish-presidentit Trump. Zoti Kapçën thotë se vetëm marrëveshjet ekonomike nuk të çojnë larg. They are not enough. Ato nuk janë të mjaftueshme për të krijuar një marrëdhënie të fortë politike, kështu që ka ende shumë punë të vështirë për të bërë. Dhe unë mendoj se kjo është arsyeja që administrata e zotit Biden komunikoi çherët për t'u apërçuar udhëheqësve të dy vendeve mesazhin për të vazhduar përpara. A ju referohet mesajëve që i ka dërguar presidenti Biden si Serbisë dhe Kosovës, ku e vëtheksin se parimin mbi të cilin duhet të ngrihen bisedimet, duhet jetë njohja e ndërsjellë. Angazhimi vetë zotit Biden mund të jetë nxitja më e fortë për të mos shtyrë bisedimet. Nga ana tjetër, presidenti Aleksandar Vučić ka thënë se qëndrimi serb për të mos njohur Kosovën nuk ka ndryshuar. Zoti Wisner thotë se është e qartë për Serbinë se çfarë do perëndimi. I believe Belgrade. Unë besoj se Beogradi dhe udhëheqja politike në Serbi e kuptojnë mirë atë që Shtetet e Bashkuara dhe Evropa presin dhe urojnë që të bëjë Beogradi, nëse do që të ketë një partneritet të zhvilluar plotësisht dhe të fortë me Evropën dhe me Shtetet e Bashkuara. Zoti Kapçën thotë se zoti Vučić dhe zoti Kurti mund të mbajnë këto qëndrime të ashpra sepse ato funksionojnë politikisht, por shton se ai beson se do të ketë presion nga Evropa dhe nga Washingtoni për të ecur përpara. Both Kurti and Vučić. Mendoj se si Kurti dhe Vučić duhet të jenë të përgatitur që Shtetet e Bashkuara dhe partnerët e tyre evropian t'u thonë se është koha të rikthehen dhe të bëjnë përparim në marrëdhëniet politike. Ambasador Wisner bie dakord. You could be certain that the United States. Ti jeni të sigurt se Shtetet e Bashkuara do të argumentojnë në Bruksel, do të argumentojnë në Prishtinë dhe në Beograd se mosmarrveshjet e së kaluarës duhen kapërcyer në bazë të respektit dhe mirëkuptimit të ndërsjellë për sovranitetin e tjetrit, integritetit territorial. Ne shpresojmë që rezultati të jetë që Kosova dhe Serbia të arrijnë një marrëveshje dhe që Serbia të njohë pavarësinë e Kosovës dhe të bashkëjetojnë në paqe me Kosovën. Një nga arsyet që mund të jetë një moment inkurajues për zgjidhjen e problemeve të mbetura në Ballkan është theksi që zoti Biden i ka vënë aleancave tradicionale. You have in the new American president. Presidenti i ri amerikan do të jetë i angazhuar në sigurinë evropiane dhe në veçantë në Ballkan, ndryshe nga presidenti Trump. Dhe unë mendoj se ky është përgjithsisht një lajm i mirë. Mendoj se ai do të bashkëpunojë më ngushtë me Bashkimin Evropian. Mendoj se do të shohim koordinim mes Shteteve të Bashkuara dhe BE-s për të avancuar dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës. Marrëdhënia tradicionale e Shteteve të Bashkuara me Evropën, thot ambasadori Wisner, është themeluar mbi parimin se Evropa do të jetë e bashkuar, e lirë dhe e sigurt, dhe se ato çështje që ndajnë Evropën nga brenda do të adresohen dhe do të zgjidhen. Among those issues
is clearly the Western Balkans. Ndër ato çështje është padyshim Ballkani Perëndimor dhe Kosova e Serbia, të cilët janë ndër palët kryesore me mosmarrveshje. Derisa të zgjidhen ato mosmarrveshje, ëndra e politikës amerikane për një Evropë të bashkuar, të lirë dhe të sigurt nuk mund të realizohet. Një nga arsyet që analistët radhisin si nevojë për më shumë angazhim perëndimor në Ballkan janë përpjekjet e Rusisë dhe Kinës për ndikim në atë rajon. Por ata vënë gjithashtu në dukje se presidenti Biden përballet me sfida të mëdha brenda vendit. We need to get right the domestic agenda. Duhet të kemi një politikë të brendshme të fortë, në mënyrë që të kemi një politikë të jashtme të qëndrueshme dhe efikase në Ballkan dhe më gjerë. Për zërin e Amerikës, Keda Kostreci, Washington.